Përshëndetje, mirëserdhët në kanalin tim. Unë jam Rea, për të gjithë ju që nuk më njini dhe për ju që më ndiqni vazhdimisht, ju dua shumë dhe ju kanë shumë gjatë. Dua t'ju tregoj drekën time, kërpulla të skuqura me piper dhe vaj dhe krip normale dhe një sallat, thjesht sallat jeshile dhe kastraveca. Kjo është dreka ime pa bukë pasgjë. Tani unë jam bërë gati për të dalë, se kam një takim pune për një bashkëpunim. Edhe vesha këto jeanset që i kam marrë tek një faqe, këto këpucët e Zarës, bluzja që kam bler te Zara dhe këtë xhaketën që më ka dërguar një faqe. Shumë e bukur, kam vendosur dhe bath. Edhe mirë që na u ngro pak koha, edhe jemi më mirë edhe me gjendje shpirtërore. Çanta që do marr është kjo. Edhe të dalim. Ndalova më në fund se kishte super trafik dhe jam e vonesë. Sa trafik që kishte. Se mora unë nazën dhe normale jera nga 21-shi dhe ndej është full. Siempre he sido tu chiquita. Cuántos te amos van ahorita. Yo ya pedí la cuenta. Quiero decirte que te amo. Ya van segundos y te extraño. Mirë më ngjes, tani hi power banit, i këtë tira në sëllë. Edhe do i kena stirë. Edhe kemi lajme të reja. Që këshu, këndi që një video. Dhe ja, erda në astir, lajmi është që do mere me flokët, si që thash në urban, edhe jam du tek Welly në astir. Edhe tani do ju tregoj ku e gjeta këtë parukerin. E gjeta në Instagram, edhe më shumë vajta, sepse si që dini, duat një trajtim të mirë të flokët. Tu të fruta perime, se do më pyes një edhim, se do për një gjëtë bukur me flokët. E keni kështu, do hyni këtej. Ja, do ngjisim dhe shkallët, keni dhe tabelën këtu, ku mund të shikoni dhe në Instagram, plus unë do ju dhe lë dhe linkun. Që po thoja, parukeri ku do iki, jetë miri, ka 9 vjetë eksperiencë, plus që ka dhe eksperiencë në Itali, edhe mua ma sugjeroj një mikesha ime që më ka bërë ato bluzet me qëndisje me YouTube, që ju i keni pëlqyer shumë. Edhe... Tani do ikë. Ja, erda dhe unë, përshëndetje. Jeni gati qa do bëj? Tani do nisim. Një gjë e mirë që më pëlqeu është që tek jetë miri përdorin dhe produktet e Olaplex për të mbrojtur flokun, prandaj nuk do ta kem fare merak. Sepse dosdo Biondia siç duhet ta shkatëron pak flokun, por duke mbrojtur flokun me Olaplexin, që është një nga produktet më të mira botërore. Da e bëjmë. Kur të vini këtu, mund të soni që të përdorni mbrojtjen e Olaplexit, se unë kam dëgjuar shumë dhe më keni shkruar pa fund që të marrë edhe produktet e Olaplexit në shtëpi për flokët. Po ja, unë prandaj erdha thash sa të marr produktin, unë ku di ti përdor më mirë të bëj një trajtim. Edhe ja, erdha për flokët e mi silesh, që nuk do jenë më silesh. Jam shumë kurioze të shikoj, sepse kam qefti lyej, nuk e din që ose va thash, por kam par fotot e Argentina Ramosa, që i ka pak si më në akull, se si që shikoni janë zverdur këtë gja, edhe më janë djegur pak, por dhe të guzojmë. Tani sa vendosëm edhe trajtusin Olaplex edhe do presim disa minuta që të japi rezultat. Besoj 20 minuta apo 10? 20. 20 minuta. Me zbo pres të shikoj flokut se me ka qa po shikoj. Me zbo pres.
Ka lezet kur ke motor, që si e lan spinaqin e perimet e... Vendosu një riparus, e shiko sa të bëj, kur ta marron. Nuk vale. Haru! Si dhe këtu? Nus ta jep. Si e parë me putër! Ruqi, që po ben? Halo, në sejmë, po si dhe këtu, si dhe këtu. Adem, ha, adem atë, adem atë, adem atë, ha, adem, adem. Ua, sushim zdo. Harups, hajde marrë, psh, psh, psh. Hajde marrë uqin. Hajde, hajde. Tani të pi pak lëngë frutash. E bërë jërë si në mëngjes, banxar, karot, mol. Ose ndryshe lëngu jetës. A njërës haru? Haru qi! Këtu kemi një vezë e bërë jërë si në mëngjes. Dhe sa i ku në pun. Kushtu përqen më shumë të pjesa e vezës, ma më përqen pjesa e bardhë. Hej, vajza dhe djem, ju që po më ndiqni, që po shikoni këtë video, kjo është mëngjesi im. Kam skuqur speca salqiqe, pak majonez, kastravec dhe salat, edhe këtu kam bërë dhe pak lëngë portokalli. Lëngra dhe vejza në mëngjes, që kështu prandaj nuk skuqa vejzë. Si që patë, sa hëngra mëngjesin dhe doja t'ju thoja diçka që mos të konsumoni shumë buk, ju sugjeroj që të merrni buk të zezë, sepse nuk do të konsumoni fare. Po të ishte buk e bardhë, unë do kisha ngrën 4 ose 5 feta, kurse me buk të zezë, as një nuk e hëngra. Jupi, edhe kurseni,
edhe nuk shëndosheni, plus buka e zezë shumë herë më shëndetshme. Çfarë të vesh unë tani? Ja një rëmuj. Jo, se nuk është shumë rëmuj në fakt. Është edhe ditë me shi. Çfarë të veshim? Ndoshta të vesh këto xhinset nga Mango, që i kam bler para 2 muajsh. Mora me ofertë këto nga 50, i ka marrë 20. Da shumë bukra. Okej, këto. Gjem dhe bluzën. Rëtëtëtëtëtën. Kjo kona e shpifi, është shi, është shtot, është bap, nuk e ti që përdesh. Gjera fjalla kam përdo make-upin dhe kam përgo dja pukur, po këto nuk vjetëre. Kur të shikojnë të robat airs, nuk e di pse, po robat e tjetëri të pëlqejnë gjithmonë në shumë se robat e tua. Që kështu po shikoj atje, ka një bluzë airs i kafe dhe ato të vesh në shta. Kjo është dollapi airsit, e ka përgo dja rëmuj se nuk i ka sistemuar akoma ato gjërat larë, por kam vendosur dhe unë qantën, do marrë bluzën. Kjo është bluzja që po ju thoja. Prind do përdor të airsit, se a imi ndjerë shumë uj dhe arruja që ka frikë hekurin, se i duke që tharë si. Ja dhe veshja ime, për sot, si që thash bluze a airsit, jeanset e Mangos, edhe lokët. I dash harus ushim, që mos të këndoj më. Di që do më pesni shumë për këtë pjondën e bukur, që më ka marrë floku, që nuk është e verd, as i portokalli, pa as zgri, është fiksje doja unë, shumë gjyrë nordike, edhe më pëlqen shumë, normale kanë kaluar një ditë, edhe ondet nuk janë aq bukur sa ishin dje, dhe është dhe ditë me shi, por prap floku duket super mirë, bëra dhe trajtime Olaplex, edhe kam super të butë dhe më përqenë shumë. Jam shumë e lumtur që gjeta një parukerë që e kishte me rak flokun, e pash tek se si më përhapi bojën, edhe se sa kujtis kishte për flokun, me trajtimet më të mirë asë i Olaplex, unë atë zjoda, ju mund të shkoni atë të bërë një konsult, të shikoni që farë ka nevoj floku juaj, edhe pse jo të bëjmë i vjonde, të plëcojmë ato dëshira tonë atë të qmëndra, unë e kam pasur gjithmonë që jetë vjonde, edhe jam shumë e lumtur që jetë mirë ma realizoj, edhe ka që bukur, edhe më shkon shumë besoj, më shkon e këtë poshtë, më shkon, apo nuk më shkon, se mua më pëlqen shumë fare, vetë jam gjatë si aktore ose këngëtare, nuk e di. Tani sa më telefonoj posta, mora këtë pakon, pastaj erdhi te babi solli një pupë për Harun që e kishim në polican, që kur vinim, kur vajtëm herë vitin e ri me pushime që morëm dhe Harun, Haruja i kronte shumë thonjt aty, edhe morëm, detyruam babin të sidhte këtu, të sidhte në shpinë e policanit këtu, edhe morëm ato pupën, sepse ajo është lëkurë dhe Haruja ka gjithë në të dinësën, edhe sa erdhi, e kruajti, do më thënë, e rëpima që blem, do jetë tipu aty, nuk duket shumë, nuk bëm fare punë, për Haru njerë që është 3 vjezë, është gjigan, nuk bëm fare, asë nuk e këthen fare kokën aty. Likën 35 me lek, fu, në kosh kotë, të mjë pupa. Edhe më telefonoj posta dhe më ka ardhur një pakon, ka një dyqan që sa po është hapur në Vlorë, që unë e zbulova në Instagram, që kështë gjëra shumë të bukra. Haruqi, donuse, ajde këtu. Ajde këtu, ajde këtu të hapim kutin, hajt. Kaj të hapim bashk. Hajt. Një sekund të marrë. Ajde hapim bashk kutin, e që e bërsa një lopë. Një bërsa një lopë. Shhh.
Shikoni që më bërë. Nuk duket. Okej. Riktu, gjanë, ruqi, gjanë. Është kjo kutia, që duhet të rëgoj tani, është hapur dyqani më i ri në Vlorë, po operojnë edhe online, si mora unë dhuratën time. Edhe detajet janë shumë të bukura, unë do ju lë linkun poshtë, por ndodhet, e ka dhe këtu adresën, Vlorë, Franc Xhamis. Detajet janë fantastike. Mora këtë setin, të përzylykun, edhe këto vathët. Përzylyku është shumë i bukur dhe shumë minimalist, dhe që mua më pëlqen shumë, dhe vendos tani. Edhe këto, ups, paketimi njerë, bën diferencë. Edhe kjo kutia, këtu, që ka logon dhe jemi në dyqanit, edhe shikoni çfarë më ka sjellë. Haru, më falni për Harun, sa ta sterilizojmë, do e durojmë këtë këngën e Harus. Sëra. Jo, jo, u, zoti mend, jo. Do dhe të gjitë e këtu larë, zoti mend. Këto, që më pëlqenë shumë, kanë këto gurin gjurlejla, do të vendosë që tani. Shumë të bukura, se unë zakonisht i kam gold, nuk kam argjend. Edhe t'i vendosim. Në shikoni sa të bukur? Ja, si janë shumë të bukur. Të t'i lë dhe faqen, edhe të flokve, edhe të vathve, që të mund të t'i shikoni, t'i diqni, a ku t'a di. Wow! Realisht, gjyra roz është për pjontën. Veshjen e thjesht që kam veshur dhe da kombinoj me këtë parë të syrën që e gjyrë e kuqe dhe është nga Vero Moda, është pjotë italiane, është masa ekstra large, normale, se unë i dua pak masa të më dha. Edhe më përqen shumë, ta mi që po bje dhe shqit, është një parë të syrën duket fix vetja si në Angli. Por, e kam dhe atë beshën, kam dy. Por sot zjodha të vesh këtë të kuqen, të një pak ngjyrë, plus që flokët bjonde dhe e kuqa, si që thash për rozën edhe e kuqa është shëqa e rozës. Mendosim ripin, e të dalim. Do me ndoni nga do ju marrë me vete sot, por nga duha them tani, do ikim për të përdorura. Do i kja ndë nga punë e ersit, sepse ka shumë dyqane, për që do takoj të ersin kër të dalë nga punë, ora tani është 2. Edhe gjithë më kur vishem, kur vishem të mamë, atleta, gjupin, qdo gjë, mi ketë në banjo, që kështu do heqim të dhe i në papë në banjo. Nuk e din që ose ka ndë një si mua aty, që po shikon këtë video. Dhe Aruja që ja ka njësur këngës që në mëngjes, që në orën 5:30, do të lozi ma të ripin, ose të hape dera, ose të hajë, vetëm ka gjithi Haruja. Haruqi, që bënë? A erë dhe të kem të mija, po ti më hengre mua, pritë si më vë. Ja, shkoj, po dherë pak gjakë. Dosa edhe këtë varësen. Po më pëlqen ka make-upi që pas kam kryuar sot. Me dita. Me qëfar, ja dhe partë të syra. Me qëfar po e kombinoj? Me këtë qantën e ersit, që është shumë për dimër, dhe mësa me këtë si pëshirë, materiali. S'kam si t'u e shpjegoj. Por shkonë. Po përqenë se është në gjurë shege dhe kjo si e kuqe. Dhe kombinoj shumë. Ju të regoj me qëfar i kam kombinuar poshtë, me këto këpucët. Ja më zduken më shumë këtu, janë kështu, gjysëm, janë shumë të bukura. Kam pak tak, por janë të rehatshme, nuk më bezdisin. Kështu. Me këtë majuckën që është shumë fine. Gati për të dalë, edhe rëmurja e Harusë.
Jam që jam po e fus pa kokën këtu tek Euroshop. Son të 17.000 lek. Isha tek Euroshop dhe bleva disa gjëra që i kam këtu. Kishin marrë dhe roba, nuk e dija që kishin marrë roba dhe bleva të regoj tani. Hajde më qik, hajde këtu. Bleva një si kjo, lejka për dyshemen. Ta kem. Ru, ajde, marrë. Mos të këndoj, losim qik me këtë këshu, ndërko që unë përbëj unboxing. E ishte e para, pasaj këto janë gjëra tjera. Mora këtë fundin, që janë më tukë shumë kjot, nuk e kam veshur, se kam përbuar, dhe përbëj tani. Por, duke që shumë të tukë shumë, është kështu i gjatë, 1400 lek, nuk është në një firë. Edhe thash të merja. Pasaj, bleva këtë hudin, që është kështu nga mbrapa. Është mbrapa kështu. Kurse këtej para është e thjesht, por është shumë e ngrot. Materiali është kështu. Edhe më përqenë për në shpis është oversize. Dhe thashtë ta marë, për 1400 lek shumë le lek këtu. Pasaj, mora dhe këtë këmisha, që kjo është e preferuara ime, është me vata, ka ndalë shumë në modë, saten, është shtu, dhe i bravoj të treja, tani e të ju atregoj. Ja dhe bluzja, është kështu, hudi, më pëlqen shumë, sepse ka dhe këtë zingjirin këtu, mund të bash edhe të gjatë, edhe me këtë zingjirin që mund të hapim. Më përqen, sepse mund të kombinoj dhe më përqen që është ka që thjesht, se për mërë me harun, mështë njësi këngën dhe të kërkoj të dashur. Dhe mbrapa është kështu
Më pëlqen Evropa, që është e veçantë, ka dhe kapuç, si e dukët. Të provojmë tjetrën, këmishën. Ja dhe këmisha, duhet hekurosër normale, por më pëlqen. Shto? Arruja që merë këtë. Ja, mund të mbajmë kështu, se mund të mërtejmë dhe të fusim të këtë pantalonat, ose mund të lidhim, ose mund të mërëjmë dhe të lidhim brapa. Ndo shta këtu duket më bukur. Ja dhe fundi që e bëra të shkurtër, sepse mund ta vesh kështu, mund ta vesh me bluzë të bardhë, pak të xhaketën, se po dukemi jashtë në dritare. Se kemi hapur gjithë perdet. Edhe ja. Kështu, kam dashur me këto. Si u duket? Plus. Më pëlqen. I shkurtër kështu, plus mund ta bëj të gjatë. Edhe i gjatë është i lezetshëm, por më pëlqeu më shumë i shkurtër. Hajde Ruçi, hajde. Hej, doja t'ju tregoja këtë dhuratën cute që më ka ardhur nga një faqe, nga një vajzë që bën këto krimet kaq të bukura. Të gjitha këto, të katra gjërat më erdhën, është set dhe doja t'ju tregoja këtë bllokun sepse më pëlqeu shumë dhe do ta nisim tani. Dhe shikoni shkrimet sa bukur. Më pëlqen shumë ideja që është në Shqip. Mendo, shkruaj, vizualizo, vibro, buzqesh. Shikoni sa e bukur dhe kjo shpreha. Gjithçka është energji, ndaj unë jam një magnet energjie pozitive. Këtu ka që ne të nisim me diçka për të cilën ne jemi falënderuese. Pastaj mund të shkruajmë qëllimet tona dhe t'i manifestojmë ato. Më pëlqeu kjo dhuratë edhe doja ta ndaja me ju, po ju lë linkun e faqes. Nesë do e ditë mirë, pasa do nisi prej pshiu, të djelen, pastaj. Okej, okay. E rëndësish në është nesër, dhe pas nesër do jetë të djelë. Wow! Të shtu në mbi nga temperaturat 22, ka për plash! 28 gradë shumë, ka që përmë në verë. Okej, okay, në kur është pak freskët, realisht ka për në plash. Unë ngroh koha, shqyrë do dalim, do bëjmë sa më shumë vlog, të hënë njës palestrën, ndava më ndjen, duat të njës dhe crossfit dhe palestrë, kushton 60, kushton gotja shumë, por do bëjmë trup shumë të mirë të tonifikuar. Edhe do ham shumë dhe qëmë. Njërës, një lajmë i mirë, nesër vjen lavatricja paradite. Lavatricja e re, me siguri do heqin këto të vjetrën dhe do vitë reja, tani e reja. Tani do ju të regoj robat që janë bërë në tualet që ka vajtur kaq, kaq, më shumë se mua në këmë. Edhe ndërko reja, ble, vazhdimisht roba, nuk ose është përsh lavatricja dhe ka thënë stop blerës e robave. Kam blerë, kam blerë, kanë ardhë robat e erë, si ca i ndruam, ca këshu, ca shtu.
Dhe tani do ju tregoj çfarë është bërë në tualetin tim. Jeni gati? Tada! Shpërthim rrobash. Nuk kemi faj, se normale kemi një javë gjysë, dy javë, pa lavatrice, edhe do zot të bësh në këto, se ne ndërrojmë 20 herë. Edhe më në fund do vi lavatricere. Tani do bëjmë guacamole. Do ta bëjmë të thjesht, thjesht me avokado, limon, piper, edhe krip dhe vaj. Mbar pozicion të dalësi në dërshme. Urdroj është. Falem të rritë. E, me ke shumë? Për shumë një është, po mjëm që ka të atë gotën të badami. Sa ta nuk e di që unë kam proteza. Njerës, 7 vjetë tërës. Si që fatë 7 vjetë tërës. Tërës. Tërës e s'ka në lidhja, sa rruja. Ne ishë përqipë të. Rruja më në fund pushoj. O, po, po. Këtë përra e poja. Pushoj. Edhe tani do njësë editimin e videos. Shifemi në videon tjetër. Mos haroni, subscribe. Ciao! Paqim!